Kam të lara unë, Andrea, i lava këto. Që tha e kthej në dielli. Edhe unë po tham, do thash pas në diell. Mos e ke merak. Dhe sto në diell. Të falë, po s'ka gjë se i... E, do kastile ti të çojmë nga vendi. Shpirtin që kastile unë. Oh, nuk jam yll unë që i bëj gjërat me kështu, me dashakeqësi. Plako, të jap një ide si shoqëruesi joti që jam. Ka shumë kanaçe, shumë duhan, shumë gjëra për të nderë. Okej? Tipo... Tipo, tipo, do lënë komplet rruga Lajthit, që kemi prej Lajthit. Atje jam plot me kanaçe idhull, me ujë. Po, do ta do ta atje, ka atje në cepë. Do ta mendoj. Mendoj, Allah, merre në konsideratë, shqyrtoje, po të ashtu aprovoje. Konsiderohet sot prajmi Andre. Si e di Bora Zërë? Sot o prajmi. Është prajmi, po. Dielli është, nuk të dalim mbledhim. Ti di që unë jam shoqëruesi jot, apo? Po, shoqëruesi një javë ditë. O, kemi prajmin sot. Pastaj, pastaj. Aha, ku pastaj? Ça pastaj? Atëherë, unë si kryefermer, duke qenë që fermerja Nena e ka bërë gati mëngjesin, ju ftoj të hani mëngjes. Nëse vini të hani mëngjesin. Bravo Nena për mëngjesin. Shkum, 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 shkum. Ahmedet, baby, Ahmed. I kam dhe mos ma bërë mua si si. Kujdes mikrofoni. Sa ma bërë mua Kështu ti e. Idiot. Po ma bëj mua me dora shure. Ik shko ble bukën ande, ik. Ik ble bukën, atë bëj. Për ujë bëtë, për gjitha, për vetëm për vetëm. Ma bën mua e... Hale, mama, e la, ala më. Alire. Ja se unë duhet të çvishem, vazhdoni një herë. E vjen e thot baba vetë pastaj s'i pëlqen sjellja e çunave. Për ça që djali është ai? Ai është Allah na ruajtë, babam. Come as you are, as you were, as I want you to be, like a friend, like a star. Ja dhe punët u mbaruan. Do rregulluar kjo. Kjo këtu do rregulluar. Drita, është këputur drita gaj. Ti unë ja 2-3 video unë para se të iki për lesh fare. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, laj, laj. Laj, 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 laj. A tringu gjithmonë me ty. A ka tring në Kosovë? O, me det o zot. Thuj, që ka rënë pishmani tringu atë me atë. Elina Rahmaj lokum, lokumi me arra, lokumi me arra. Oh. Qa ka nusen ma halton, ty je ma e para. U sa roba. Do të madhe vogël. S'ka, më më Do të vogël rrogën e do të vogël. Ti nuk mund me mble. Unë ja u palose. Do të ndru uja. Ja unë do lëmë se në rast se na gaj nuk merr masa, Unë do jam. do i mulo ata orë sikur të jetë ujë. Do i kishte pishina! Ha, ata ka puni ujë njerë. Sa e shish me buka, hajde hajnë. Është i smur djali. E ka kaluar trombozën tani. Do lu qa? Trombozën, që të budallë, se kupto. A do na me fol, do na me ta po në dy Sqarim që po foli me ta? Ti pas pari s'di shoh tromboz. Ha, hapo, hapo ka të, ha. Në hapu Boftë ti s'di mirë. shoh tromboz. Të boftë Po, debilo ky, për zoti kokra e debilit. Ba, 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 de, be, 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 de, be. Debil. Kur të pishina po ti Ha, Debil. bo, ha, bo ka të. Debil. Ai, ajo që i theshe Debil. Albës ma ngër bukur jemi të jo debat. Ha, Debil. bo. Debil. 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 Po, bra, Debil. Apet lutna. Debil. Apet Gëllë e lutna. keqe. Apet lutna, thuje. Debil. Thuje apet lutna, se po du me Debil, ngu. Edhe debil, herë, debil. edhe herë. Po se merr Edhe vesh ti. herë. Po ti, ata e thanë atje. Hej, edhe herë, a ka mund t'i kena lutna? fjala debile. A pëshe se unale. Mos e prek me kratë, lutna. Kjo, vetëm kjo vjen. Mos e prek. Mos e prek. Orë, kjo, kjo palosja. Mos e prek lutna me krah. Ylli, është e lirë pishina apo ke po pini? Mund të vjash, mund të vjash, me edhe speca domate vjaj me Ti to. nas llaft folën, më tërplojnë mu. Pse tash nuk kishe punë me ta, ta njerëz për të. Po, si, si kur ti që të kanë njarë, të kanë shra. E keqe. Grua. Dë boftë mirë, E grua. dë boftë mirë, Grua. dë boftë mirë, Grua. dë boftë mirë. Grua. Edhe herë Nause. Edhe herë. Oj nause. Edhe herë. Nause Edhe herë, trause. Ma këm nause veshën. Nause trause. Ma- edhe herë. Nause. Veshën. Veshën, ma Nause. këm. Oj nause. Ajo të plas. Kemi dy Ajo të vetë, dhim. dy vetë. Që e kemi ndëgjua. Ajo të dhim. Lutem. Kurse më ha shumë, do më Lutem. ju dy se. Janë dëgjoj. Të Nga ju të lutem, dy, të është lutem. diçka që sepse Dë boftë mirë buka. faleminderit. Kaq. Ka i dallim. Por Andrea është i pasqytur për fermer, ai të zgjedh. unë edhe mos të bëj rand asnjë punë, më pranohet apo jo? Më fal. Edhe Andrea, e vlla. rregullo mikrofonin. Ama Andrea bën punë, s'ka lidhje kush është kryefermer, çka do më bën ky, edhe kryefermeri thot ja bën me kështu kishe, jo, jo, çka të mundesh me bën. Edhe e ndron ai. Kanë atë marrëdhënie. Jo, jo, i shonë këto sene. Je i zoti prishja. Prishja, ja pra e vumë, e? Qa vu të reja? Unë asë nuk e lodhe vetëm për kësi kësi gjanat kota, a mja mja prish. Po u qua? Tu dyja para. Ama e, Nuk bin ka sa? Ju boftë mirë gjithëve. Ju boftë mirë gjithëve. Gja u kënaq shpirti. Ju boftë mirë. Magyar, pallën si magyar. O, ju boftë mirë. Zot dashni. Kokën e karakteri se ka. Kush ka gatu? Unë si po, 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 Vetëm na era gjatë. E shishme. Isa buk për zërë. Unë së më në hanë. Zot. E sa me kështu e shkojnë mirë. Me qatë sa fina, si gjallë. S'kam të zotë, kështu që. Big Basta po ha specat e mi. Do bësh intrigan, ndaj më. Se në specat e mi. Kështu më ka thënë ai mua. Jam perime intrige. po e hajmë të sene po të njëjtën mënyrë. Se ka qef, se ka qef modale e dy. Ka qef e kanë Dule qef edhe jam e finale. inshallah. Ka bre pallon. Gjak edhe jam boshin. Magjik. Ethet e finales, si nati o të plas. Ethet e finales e kanë qef. Çka ha ndere? Që dy më ditë është nuk di ke çka ha ndere. Qa hanë ti, qa të hanë, se nisë Gjithçka E hanë. ki emrin Andrea? Gjithçka hanë deri, si ti qa shef hanë. Qa shef hanë deri. Po, Edhe atë vetën e hanë si ti shef hanë. Më ka knaq. Se ti qa në mërin Ma ka hanë. knaq e lukën. Po si derri e një. Lukën ma Edhe ka. hisën edhe bukën e tjetër kujt Ma ka hajë. knaq e lukën. Grue, oj Ma ka grue, edhe oj nuse, a ta edhe veshin një fustan? Edhe A ta veshin një fustan? Edhe Grue! Lutme, edhe herë. Oj nuse, Veç a edhe mi do herë. të tanga? Veç edhe herë. Nuse! Edhe herë. Oj nuse! Edhe herë. Oj nuse! Ato tua Nuse! valla për një me i kisha mu se ti s'kimi çka mi mush. Po nuk e ke problem! O mama, se ka problem. Ashtu ja kom njof. Para se të më ka rënë njëni, se shoh veç se ve për ti. Andrea, kujdes mikrofonin. Okej. Në të derat, ma zi, se, se, se grat, ma, prapa dere, rrinë, gjën mua bet. Si e ka pa e randë? Ka zë e randë, si e ka pa, më gjën ti mua. E disha sa dul, të më dregu, vesh ja kom qelë derën, u hutu, s'dinte që atë bohe. E, nisi me keshe, e kapi Jokerin. Po, kur ish, po, bre, që, që e randi ka qenë, e di, dul pi plevicës, e disha, thash, më dëgjoj, thash se, asi, e vesh ja kom qelë derën, tap, e kapi Jokerin, që ishim me tringun. Thash, e tu më thanë me fshi, thash, kujt i ka zënë ato fora, ato budall. Zon del, zon. Ke drejt. Do bëjmë me gjo me shfrytëzu ato. Zot, zot. Ka një xhelozi. Me këtë tema që kanë një tjetrën. Më kam xheloz pse ai di më shumë. Absolutisht, biles mësoj nëse di më shumë ai. E kupton? Apo Erande, apo Big Bass, apo kushdo. Mësoj nëse di më shumë, nuk xhelozoj. Ai ka xhelozi të tmerrshme. Një orë për të ndjerë të një kështu gosh të bari. Po më dëmë stomaku, nuk ha sallata në mëngjes. Është super e mirë. Me uthull, me kështu në pikë mëngjesit. Po fal, më ka njerëz se e bëjnë ka njerëz se e bëjnë kështu. E bëjnë në në uthull, pinë një gotë uthull në mëngjes. Për Po dobësim. bëj detox. Na. Oj, plas. Shumë faleminderit. Pse s'do hash më?